Foto e rrallë e çiftit të famshëm shqiptar rreth 30 vite më parë. E gjeni dot se për kë bëhet fjalë. Shkurte Feza është një prej këngëtareve më të njohura të estradës shqiptare. Bashkëshorti i saj prej 37 vitesh është Hajrush Behluli. Hajrushi dhe Shkurte Feza janë nga i njëjti fshat dhe duket se kjo ka bërë që të kuptojnë në mënyrën më të mirë dhe të jetojnë në harmoni. Bashkëshorti është bërë mbështetja më e madhe gjatë karrierës së këngëtares e madje e ka marrë edhe në menaxhim bashkëshorten e tij. Ata kanë 4 fëmijë bashk. Këngëtarja shpeshherë publikon portrete familjare në profilit e saj në rrjetet sociale. Pak kohë më parë, ajo ka publikuar edhe një foto me Hajrushin në vitet e rinisë. I kam 4 fëmijë. I pari është djali, të cilit ja kam vënë emrin nga rrënjët tona, Arbër. E dyta është vajza, e cila e ka emrin nga rushi ynë, Gresa. I treti lidhet me Besën, pra quhet Besiana, dhe fëmia e 4 e mban emrin e diçkaje që po agon, pra Agnesa. Secili nga këta emra ka kuptim dhe simbolik në kohën kur kanë lindur. Jam e lumtur dhe jetoj në harmoni me ta. Të gjithë këta janë pasuria ime më e madhe, ka thënë ajo.